Dhe djetë suna sonte dhe shkolla në i përshuri që pëndrytohet edhe ne dhe ta zbulojmë. Tu është tualetit sunave. Kam bërshuar dhe të djefësha, u të sa heri. Me mi mos t'i shikoni këto sot. Kush ka për ka, kush tu? Kush po ha buk mos t'i shikoni me mi? E adhe këto. Kush ka për lekë në bashkë? Këto janë bashkurit të dy klasat, se s'ka qenë ka qenë madhe. Ja, ky është njerëmi që s'duhet t'indrit... Iksë! S'duhet t'i t'begojnë fityrën. Qa t'u bas në tokër e t'u bas i... Edo... Në hodhë i kyja. Unësa! Ja dhe këtuja. Ja, sa me e bukën botë që gëdhe. Se do një t'a shikoni t'u akat. O, sura, shku t'i t'lambë. Si është? T'i lambët si do një vej. Lambët ja super. Qëkë që ka e si kare? O, sura, sura, shikoj e një. O quna dojë, tërgoj një që super, hajtë. Të ngjidhemi në katë dytë. Shuri sa tupë i keni ashtë, keni super tupë. Ja, tupë. Që tupë i për e calën. O quna, rinjë më ndonë se do e shkatëm të kaj tupë. Ta e kanë në regullu. O quna të ndinim, se kemi rëshkitur kaj tupi, që rinjë dhe një fund të videos, që... Kemi rëshkit kotë, ne po hajtë. Që do rëshkasim të tubi, po të gjithë në gjimera. O, sa fejt që duke. Hajde një këtu e s'ka fitin. Qo? E do i në balkoni. Jam bashkuar si dy dyrë. Êshtë bashkuar e dhe aty se s'ka qënë. O, quna, ku shka për të vrimë? Që të vrimë? Shiko dherën. Ka të vrimë e kruat. Era, shiko. E pash, e pash. Ose e pejti. Po ti e pesë, pa njerëz që janë në shkollës. Sa bukur, e? Ja dhe këtu? Është shkoni një plakë. Shkoni një plakë, shkoni një plakë atë. E të kërë. Shkoni një plakë, shkoni një plakë. Shkoni një idiotë. Ta si do kalim nga në këti, hajde një urë. Kemi ca tavolina, shko si kësa bukur. Të e të regova. Këtë është një vëndë. Më thëmë, ti o dini që është vëndë, së është një tjetër. Tu, boja. Tu të futet këme kokë, se është palë. Të futet një mucë, aty e i të dërmoj për vajti. Dërëshkasim të tubi, në? Në ndërë të tua, të dërëshkasim. Kuna, dërëshkasim të tubi. Përja, të tubi. Për qik, ja, do futet të tubi, si doja. Do, do futet. Këtu është djeba informatikës, që nuk e kanë reguluar. Aha, futesh, futesh mërë, i tashka. Hajde një. Sa të, në tonë, do të kesh këfarë. Po, me gjenot të vishtu në tretë në atësi është. Ne, tu është ora 5, fix, fix, pare. Në edhe këtu. Ore, se dhe një të qesë. Ore, dhe da është të tupi, që shë... E, vërë, të tupi. Që shë, da të si dritin që të tupi të tupi dhe të rëshkasi, që shë... Nuk duhet të përbërëm shumë se në dhe video keq. E, pra. Kushtë... O, ka rëshki. O, sa u tema. I të ti ta përën të këtë gjënë, Mikael. Po, dhe e Kati, të vetë dhe i fundit. Mi ka bëjmë e pipa të gjënë? U, karoc. A e ta gasin. Ishte e të bëva vëja, po 5 minuta. Ja, këtë më dhe qatë një të bëjmë fëtyrën në një mëllë, po, e? Në fund. Po, e pako e pipë. Do që ka një dërë në drëgërëtë. Se ku e ka nuk e dihëm për hajë. E dihëm. Tua. Si me kam bërë në informe tua si lërë bëbim si... Vitu ku disë, po s'ka përë se janë alarm. Alarm? Po. Sa idiot, edhe janë të drasave. E di, po prapë se ka përë, është alarm. Qa alarm e tua? Është alarm, e që po e fama ta që jashtë kërë në fëtë. Kuptoj që jemi në. Po vini i këti legend. Mi është erë të për më bëja ime. Jam të ka të tretë këtu me. Këtë të arë këtë. Të shkojmë dhe andi. Edhe këtë më andi këtuja. Fantasma. I luke në shpërlini me një like dhe subscribe. Mo së harroni. Pa. Shtypi dhe zilin. Pas kam prirë bravo dhe mos. Ka të tretë. Pra këtu ishim. Ka t'i tret? Nëse do një të shikoni të bitarë. Sa më prendi. A, i go! Ore, që se pas?
Ja vuta një shkel mu në barë ka tjona. Zemë do vizh dhe njerë të da. Një shtë bolit atë. Ja vuta dhe njerë. I da bolit atë. Ja vuta dhe Ja dhe fusha, shko si duke të fix stadion. Fix stadion. Pa, aty që është fusha brenda, ta jo. Është një rria aty? E duke të rrëtë. Ta shita së bëjë si të është. Pa! Pa! Qa të thua, se nga prendë. A shërmiri di ku këtu? A shërë, gjuna 100% në shërë. Ka në të i prajmi, ka e. Është e mua mjaftë 100%. Shiko, shiko të ti. Ja, është e ullu të shkallë. Shkallë. Shkallë, sigur, është depresion. Ja, po ja futëm në mes shkejnë për ataj. Po të mos. Ka në vetë se na hapin në shkesh nga kjo. Na dia fusi me grush 3 2. Hop hop. Ne nuk treguam këtë anë këtë fishë. Me mi ka të dy çfarë them. Po brisi me kosh dera të tërë. Ti dëvet drejtë veshës. E pra që është një BMW, BMW i me 2.0, mos keni merak, është më merak. Po 2.0. Kush do ta blej? Edhe te kati par nuk e bën këtë pjesë këtej, kështu që le ta bëjmë tashi. Kështu që tashi këtu ke klasa jo. Kjo është klasa jam, po bashkohem me një klasë më të tutje. Po duhet sa i di. Jo, nuk ka çka të çem klasa jo. Jo, janë dy klasa së bashku. Po kaç i bosh? Kaç ka shën, kaç. Ashtu më duket dhe mua, po. Kaç u ka? Ai po çem. Po. Hajde njëre. U duksi. Po që no, më dur që po vjen njeri. Ashtë duhet të mbyllim video. Video jemi këtu jashtë, një të veje pa zyshe se ka nuk dhe. Na doli një burë dhe na ta t'ikim, po ne përvazhdojmë akoma videon. Se e bëm pauzë, dhe me thëmë. Ja, jemi këtu jashtë, kjo është fusha, ja shkolla nga lartë, aty duke fiksi stadion, pacim.